Kan qenë disa femra që në emisionin e pas ditës kanë folur haptazi për sëmundjen e kancerit, do me tanë kanë qenë një lloj të mbijetuarash, ka qenë fillimisht profesoresha Florinda Muhaxheri, pastaj ka qenë Antigona Menartë në një emision bashkë me një mjek onkolog Ismailin, pra të njohurin, sot ne kemi doktor Argentin, pra radiologun, ndërkohë kemi dhe një survivor tjetër. Bëhet fjalë për një profesoresh të anglishtës që unë gjithnjë e kam pasur të preferuar. Është një vajzë e jashtëzakonshme, gjithmonë them për standardet që ka Tetova si qytet. Ne vazhdojmë të jemi në një objekt të rëndësishëm të Tetovës, ku punon personin e fjalë të cilin do ta prezantojmë. Bëhet fjalë për Iba Laçin. Ajo nuk heziton që të flasë haptazi për sëmundjen, kudo ku gjen mundësi, kudo që gjen vajzat të cilat të kalojnë të njëjtën gjë, flet haptazi. Në takimin e fundit që kishim, unë mendova që ishin zgjatur shumë flokët, dhe ajo më tregoi që unë, domethënë, të kalova diçka që ishte shumë e tmerrshme, por që tani ka pozitivitetin, energjinë që ta shpreh këtë, ta ndaj edhe me shikuesit tan. Mirë se po të gjejmë, Iba. Mirë se erdhe, Gjemi. Duke shumë bukur. Fjongoja rozë është në kuadër të sensibilizimit të muajit tetor, apo jo? Po, po, e vërtet. Ka shumë femra kove të fundit që diagnostikohen, edhe pak që flasin, do me thamë, publikisht në lidhje me këtë. Ekziston një loj stigme, po para se gjithash ekziston një loj vetë ndalim të quaj, do me thamë, nuk janë të gaqme, ndo shtë ambase, apo jo? Mendon që ti e gaqme sot të narëfesh, më gjërësisht, rreth asaj periudhe anktioze që e ke kaluar? Po, ekzistojnë edhe këto ditët, do me thënë, sot e kësaj dite ekziston ajo bariera për gratë që të jenë më të zëshme në lidhje me një fenomen që tani më është bërë sëmundje e shekullit. Po, shpresoj se me kohë, do me thënë, duke hjekur këmbën zvarë, si thonë, të bëjmë një revolucion, të them, në atë që gratë të jenë më të zëshme sa i përket këti fenomeni. Po, ti nuk është që se ke ndarë, do me thënë, edhe jashta kamerave t'je bënë atë punën tënde. Po, unë me atë mundësit e mija që kam, gjithmonë jam munduar që të jem sa do pak, të ndikoj sa do pak pozitivisht në kretë rrugtim, që nuk është edhe aq i lehtë. Po, do mundohem që të jem në shërbim tuajin tani. Iba, më bën përshtypje moment i parë, kur unë të thash, i paske zgjatur flokët dhe ti thej, jo, nuk i kam zgjatur flokët, nuk e din ti? Po, unë në atë periudhë, do me thënë, ka pasur shumë njerës që... Kanë menduar si unë, po? Po, unë nuk kam hezituar që të tregoj se çfarë është puna, njësoj si ishte rasti me ty, që në atë periudhë unë kisha vënduar, do me thëmë, flokë paruke dhe isha në proces të shërimit. Ti gjithjetën në fakti ke pasur flokë të gjata, unë së të mbaj mend as njëherë me flokë të shkurta, por më duhet të të them që të shkurta të shkojnë më shumë. I ke tuat këtu, apo jo? Tani janë të mijat, po... Kam marru shumë komente pozitive dhe tani mendojmë a tiris ati mbajtë e shkurta. Sigurisht ajo periud ka qenë shumë kalën njolla të themit të ti, po është e kaluar, do me thënë, si moment, dhe besoj që ti e rikthyer me energji të reja jetës, e shoj që lexon shumë kove të fundit, shpërndan shumë energji të mirë, por a mund të rikthemi taj momenti i cili për shumë gra është një moment breakdown, shumë, do me thënë, thyhen, si me thënë. Kur more diagnozën, ose kur filluan mjekët, që dyshojnë të ti se ka diçka që nuk shkon? Si ka qenë ai moment? Në fakt, Gjemi, ajo ka qenë një periudhë me njëherë pas Covidit, që e përjetova, do me thënë ka qenë në tetor, e kalova Covidin, dhe në fund të tetori, do me thënë ka qenë ajo periudha ku unë dyshoja se ka diçka, po nuk i veja shumë vesh, shka ku se në atë kohë edhe ushtroja, edhe mendoja se është diçka nga ajo që kam ushtruar. Edhe bëra një kontrol me insistimin e një shoqëstime, edhe nuk më tha diçka, doktoresha, konkret. Vetëm më tha të flasësh
Nëse ke mundësi të flasësh me një onkolog, unë nuk e dija që ka është onkolog. Për herë pare ndëgjova. Edhe pastaj shkova te mjekja ime AM, aty ishin edhe doktoresha Fisnike dhe doktori Gajuri, edhe unë u tregoj them kështu. Edhe ata më than që të kërkoj mendim të dytë në Shkup, edhe atje, do me thënë, ndodhi kret ajo procedura që unë hyra bëra eho, bëra mamografi, edhe aty për aty ata erdhe në përfundim se, do me thënë, është diçka, ndodhë diçka që nuk ju pëlqente. Cili ishte mendimi pare i ty? Sigurisht s'ke menduar negativisht nga ajo që të njohun. Apo ndryshoj diçka në ndërkohë? Nuk e di, është një form glitchi, dhe me thënë, është një form shoku që unë tani kur e kthej prap kohën, është një moment që nuk din qëfar të mendosh. Pësë kisha asë një mendim? Të them drejten, gjëja e parë që kam menduar, dhe me thënë, se është një moment që ti nuk e din sa e fortje, edhe me ndonë ua që ka u bë, se forca vjen pastaj. Edhe ti në moment me ndonë më të dashurit, si do t'ua japish lajmin, si dhe pranojnë ato, është... Pas sa ko e ke ndarë lajmin me të tjere, dhe me thonë që ka diçka që nuk shkon me mua? Apo me njerë? Me burin me njerë, e thira në telefon, se duesht e pa qeter të vije, ndërsa me familjarët ka qenë brenda kohës, dhe me thënë që duheshte unë të operohem, duheshte të tregoj se qëfar do të ndodhë. Pre këti këndi, qëfar i thua një gruaje e cila njëjtë si ti dyshohet dhe jepet diagnoza që dyshohesh për kancer në gjinë? Qëfar është e rëndësishme në atë moment? Që ti e ke bërë gabim base, që ti ke menduar shumë negativisht, por nuk është gjithmonë që duhet... Si ti heqesh ato mjegullat për i truri, e di se është e pa mundur? Nuk ti, në atë moment unë do të kisha thënë për çdo grua që gjendet në këtë situatë, është mirë të ruash mendjen, gjakëtësi. Në me thënë se nuk është fundi i botës, është një periudhë e rëndë që do të kalonë, që ti do të ecësh dhe do të dalësh andaj rrugës, andaj lumit, të themi. Edhe, po është shumë e rëndësi, duhet të ceki se gjithmonë, kur të bëjnë kontrol, të marrin një mendim të dytë. Mos të mbeten me atë të parin, shembull. Një mendim të dytë, të tretë nëse ka nevoj, është shumë e rëndësi. Se ndoshta një mjek, nuk e sheh atë që e sheh mjeku tjetër. Pastaj pacientët gjithmonë duan të gjejnë dikush që do t'ju thotë nuk ke asgjë, domethënë. Po. Të ka ndodhur dhe ty, domethënë dikush që thotë, "A be kur gjë nuk ke dhe ti je gëzuar faktikisht?" Ishte shumë interesant se unë prej Shkupit nga ajo shoki që e mora, ju lajmërova doktor Argjentit, edhe thash dua të vi më një herë, më pranoj më një herë, edhe a i e mbaj mend në atë moment më tha, Ipa, ndoshta ti do t'jesh njëra prej grave që e do t'a kaloj këtë siklet, po tha, në qofë se do ecësh në përzjarë, vazhdo të ecësh, mos undalë. Se ti e mësuar të ecësh në përzjarë. Edhe kjo ka qenë një frasë të cilën unë e kam përdorë ko pasko e ku e ndjeja vetën se është vështirë edhe vazhdoja ta rikujtoja. Iba, zonja tjera të cilat i kam pas në studia dhe që kam folur për kancerin në gji, kanë thënë që ka qenë një periudhë shumë e mirë, me gjitha të, shkaku se i kanë lazdruar shumë familjarët për rreth të tjerët, kanë ushtruar shumë kujdes. E ke pasur ti këtë privilegjë të lazdrojnë pakës rrethi? Të marrësh vëmendje kështu. Pa diskutim, familja, rrethi, shoqëria, familjarët e ngushtë, do me thënë, po, është një proces, Gjemi, është një proces që nuk ecet vetëm. Duhet përkrahje? Duhet përkrahje maksimale,
duhet dashuri, support, se është një proces që nuk eset vetëm, edhe gratë zakonisht mbyllen në vete pas asaj, nuk janë të hapura nga frikrat, nga mendime që i kanë, edhe zakonisht është ai depresioni që pas... Çfarë janë këto mendime? Si duken? Si vinë? Kur vinë? Po, normal është ka momente që ti mendon se ndoshta kjo, veçanërisht ajo periudha kur merret terapia, është ka ditë që ti thua nuk dua ta bëj këtë më, është shumë e bezdishme për mua. Zgjat goxha muaj, edhe janë momente që normal njeriu lëshohet. Po duhet të di se është e përkohshme. Edhe kalon, edhe ringritesh, si sfinx, apo jo, si që bërti tani. Ndryshimet fizike janë ato më të rëndat. Këtë më kanë thënë edhe zonjat në studio, që asë një terapi nuk ka qenë vështirë, asë një dhimbje nga të brendshmet, të cilat, në me thënë, të gjithë kanë qenë të ikalushme, por ndryshimi fizik është i pari që, si me thënë, i rënon femrat moralisht, në me thënë, rënja e flokëve, operacioni. Si e përjetove ti, këtë pjesë, a ka qenë më e lehta, më e vështira? Unë nuk mund të futem komplet në atë emocion pasi unë kam pasur një intervenim që nuk ka dashur të largoj, do me thënë, komplet qirin. Për atë pjesë dhe besoj se është e vështirë, është traumatike për një grua, floku edhe pjesët e trupit, do me thënë, janë... Sidomos flokuset, ne jemi rritur me frazat gjysma bukurisë. Po, janë asete që femrat i kanë shumë për zemër, edhe tani kur je vetëdijshme se duhet të ndryshoj pamja yte, të ndryshoj, do me thënë, një ndryshim aq drastik, normal se nuk pranohet letë, mirë po unë... Unë doja në ato momente të jenë pak më arsyshme, edhe të mendoja të pikturën më të madhe, do me thënë atë ku dua të arri, edhe i thash vetës, po është një gjë që do kthehet. Është e përkohshme, edhe bleva disa paruke, edhe kam... Kishe luksin të blesh disa, po, dhe të zgjedhësh. Një ditë të kuqe, një ditë... Një të kuqe, një të blonde, kështu, edhe një më të gjata, një më të shkurta, edhe bëja qef ma të them të drejtën. Nuk e mora me sportivitet, shkaku se nga ajo që kam lexuar, që mundohesha vetë të marë informacione, të marë diturin lidhje me këtë, se futesh pas një informacion. Do me thënë, është shumë me rëndësirë si do të afilosh procesin. Do e marësh si një luftëtar apo si një viktim, është zgjedhja yte, si do e bësh. Pre këti kanditi, kush ke qenë luftëtarja? Të gjithë jetën ke qenë luftëtare, kështu që nuk të mendoj ndryshe, apo jo? Kove të fundit lexon shumë lidhur me këtë, të theksojmë dhe atë që ti e ushqyer shëndetshëm para, që se njerëzit shpesh e lidhin edhe me, ke bërë shumë sport, shumë fitness, gjithkohës, gjithmonë ke qenë elegante, gjithmonë, dhe me thënë, edhe prapë se prapë të ndodhi ty, e ke menduar këtë ndonjëherë? Po, ndonjëherë. Ajo deshti të bëj viktim, por ty dole luftëtare, apo jo? Luftëtare si gjithmonë. E kam menduar, edhe shpesh herë është, dhe me thonë, pyetja e parë që një grua ja bon vetës pse unë. Dhe me thonë, pse mua. Mirë po, kur ta mendosh në përgjithësi, ne të gjithë jemi kra, të gjitha kemi paka shumë të njëjtat shqetësime, të njëjtat dëshira, të njëjtat... Edhe mendoja, po pse jo, mua, kur se cila grua do e kishtet një të ndhimbje, të një të frustracion, të njëtat frikra, pse jo? Ndoshta ty të ka përzgjedhur sepse po bën këtë që po bën ti sot, që po fletë sot për të gjitha gratë që i kalojnë të njëtën gjë, është e rëndësishme të azgjasim dorën? Pa qeter,
Pa qeter, është edhe arsyeja pse unë pranova që të jem në emision. Shkaku se thash është një proces që nuk ecet vetëm. Është një proces që kërkon pozitivitet, kërkon mbështetje, kërkon shpresë. Do me thënë, është një proces që i donë të gjithë këto elementet për të, të shty për para. Qëfar i thua asaj gruaje, për shembull që ende akoma nuk e ka pranuar se ka kancer gjiri, që nuk donë të luftohi, që nuk mund të ngritet? Sa rëndësishme është ajo ndima psikologjike, do me thënë, të shkuarit të psikologu? Është shumë me rëndësi, është shumë me rëndësi ajo, do me thënë, forca psikologjike e një gruas për ta mundur atë që është shkaktuar, do me thënë, atë fizike. Është shumë me rëndësi, mirë po unë, nga këndi im edhe nga ajo që unë mendoj, është shumë me rëndësi që neve të mbajmë mend se kush jemi, mos të qetërsohemi në atë proces, se ne nuk mund të bëjmë këtë ose ne nuk mund të bëjmë. Ne duhet të mbajmë mend se ne kemi qenë një njeri i shëndosh, para se të ndodhë kjo dhe ne do të bëhemi përsëri i shëndosh dhe të fokusohemi në atë pikë, jo në procesin që kalon. Do me thënë, shumë me rëndësi të qëndrojmë vetes besnike edhe maksimalisht të luftojmë për veten tonë. Kështu i erë ngritur ti me këto mendime, do me thënë, apo jo? Pa. Kam bërë, do me thënë, kam bërë edhe, kam dëgjuar afirmacione, do me thënë, kam lexuar njerëz që kanë kaluar në këtë rrugë, që kanë treguar se si ata e kanë te kaluar, do me thënë, këtë problem. Kam lexuar libra se si të mësojnë që të fokusohesh në mendime pozitive, mos t'i ndjekish ata negative, se është si një derë, do me thënë, këti u aqel ose u ambyll mendimeve që ja derën, edhe është mbaret prej teje. E din tani gratë që a thonë, me siguri thonë, shumë të lehtë ka kjo, se kjo mendon pozitivisht. Por nuk është që të ti nuk ka pasur dhe mendime negative, nuk është se të ti nuk ka pasur momente kur është hapur dera e mendimeve të këqia, për shembull. Si lufton në ato momente? Do me thënë, qa duhet bësh? Qka bën Iba në momentet, për shembull, kur ka një kriz, për shembull, që se besoj që t'len kujtimet këqia, apo jo operacioni, krejta jo procesi që ti ke kalu? Len kujtimet këqia, është normal, është një eksperiencë që e ndryshon një femër, por nuk e bën më të dobët, e bën më të fort. Edhe në asi momente, do me thënë, duhet të merresh me diçka, të mundosh të lexosh, të shiqosh diçka për të qeshur ose të dalësh me, unë zakonisht dilja ose me një shoqe pija një kafe, ose shkoja ecja, dilja ecja në do të thonë me orë, dilnim esnim ose me burin, me djalin dilnim dikund. Mos të rish dhe të ajapish atë luksin atyre mendimeve që të uzurpojnë. Do me thonë, po, jo, unë nuk mendoj kështu, unë duhet të mendoj atë që duhet të bëj, edhe tani do të dalë, do të shijoj këtë ditë, do të shijoj këtë kohë, qashtu, do me thonë, me atë gjëra jam munduar që tishtë dy ditët, edhe mendoj se e kam bërë gjën e duhur. Edhe i kërë ushqyër shpirtin, faktikisht, je marrë me atë spiritualizmin, me leximet? Me leximet, me spiritualizmin, me gjëra që, do me thonë, të shkruara, edhe gjëra të shkruara edhe që janë fetare, po edhe që janë të shkruara nga njerës që kanë kaluar shumë, do me thonë, nga njerës me eksperiencë, nga njerës që kanë arritur dikund pas asaj periudhe që e kanë kaluar. Jo vetëm që kanë pasur kanceret të gjirit ose ndonjë smundje që ka qenë, të them, pak më me emër më të frikshëm, më të keqë, po edhe situata tjera, do me thënë që njeriu nuk e din sa i fort është, diri sa i vinë momenti që duhet balafaqohet me diçka. Dhe ke shkruar. Po. Është kjo një pjesë sekrete që pak njerëz ndoshta e din, po ti ke shkruar apo jo?
Edhe presim diçka të botohet nga jo, çfarë ke shkruar? Shkrimi faktikisht është një metodë që e këshillojnë të gjithë psikologët, që kur ndihesh keq dhe duhet të shkruash, çka ke shkruar, në cilat momente dhe kur do të presim diçka të botuar në fund? Kam shkruar, e kam filluar kam, si një metodë, si një teknikë për ta stimuluar veten, për ta të them, për ta quar për para, për ta motivuar, edhe pastaj e kam vazhduar si një si një dëshirë për t'i pasur ato kujtime të gjitha të mbledhura në një vend. Kam shkruar edhe eksperiencat që janë dukur të vështira, po edhe momentet që kam pasur shumë të bukura gjatë asaj periude. Faktikisht, ditari është si tip ditari, apo shkrime lidhur me këtë periudën, e fazës e kancerit në gjepe? Lidhur me këtë periudën edhe me të gjithë të mirat edhe të këqijat që ka ndodhur gjatë asaj periude, edhe do me thënë ndërkohë gjatë jetës time. Pak. Kur do të botohet, do të shohim diçka në dritë kështu të botuar, apo? Apo ende vazhdo në shkruar? Dhe vazhdoj të shkruaj se nuk jam, do me thënë, shkrimtar profesionist dhe mundohem t'u agjej vendin atyre si ata i kam shkruetur pjesë-pjesë. Tani mundohem që t'i fut në një libër të plot. Nuk e di sa do të kem sukses, se ajo është, do me thënë, edhe me inspirim t'i e din se t'i vetë merresh me këto gjëra. Edhe, po, t'a ja fjallën se do t'jetë do jemi prapë këtu për të përcjellur të promovimi. Iba, sa është e rëndësishme të flasim për këto gjëra hapur në emisione, pa e stigmatizuar veten dhe pa u stigmatizuar ne si femra prej rrethi, do me thënë, lidur me kancerin e gjirit. E kuptoj që shumica e femrave nuk e bëjnë sepse nuk munden që ta bëjnë, sepse nuk janë të liruara shpirtërisht për ta bërë, dhe të tjera që për arsye plus nuk e di për cilat ndoshta nuk e bëjnë. Por është e rëndësishme ne të flasim për këto. Do me thënë, në gjithsej në emisionin e pasdites, vetëm në emisionin tim kanë qenë diku 3 femra të cilat tje e treta, jo e katërta në faktje, që fletë haptazi për këtë që ti ke kaluar. Sa është e rëndësishme kjo? Është e rëndësishme. Është e rëndësishme se nuk bëhet fjalë për një grua. Do me thënë, kjo është një fenomen që është shumë i përhapur. Edhe është shumë e rëndësi që ne të përqojmë një mesaj të gratë që ata të marin me seriozitet, do me thënë, kontrolat në kohë, të marin me seriozitet ndryshime që i shohin në vetën e tyre, jo, apo dhe shkoj e vetë, nuk mund të shkoj vetë, ajo duhet të ketë, do me thënë, të ndiqet nga mjekët, të mos të presim të bëhet diçka shumë më e madhe. Edhe jeta, vetë jeta është një luftë. Do me thënë, neve kemi një luftë në një luftë tjetër. Do me thënë, krejt gratë balafaqohen me shumë gjëra këtu të ne. Nuk është vetëm se edhe kjo është një gjë plus që e rëndon situatën e gruas në shoqërinë tonë. Se nuk është vetëm kjo gjë që nuk flitet të ne, po janë shumë gjëra që nuk fliten. Po veçanërisht për smundjet të tila, gruas i duhet të zë. I duhet zë që të solidarizohet me gratë tjera, po edhe e gruja që ka kaluar don një mbështetje nga gratë tjera. Do me thënë, si në periudën kër e kalon, do me thënë, trajtimin edhe prapa është shumë me rëndësi si në familje, si në vend të punës, si në shoqëri të ket atë suportin që duhet të ket, se fundja ne jemi një shoqëri që kemi shumë gjëra për ti që për para, po kjo është njësoj është po aqë e rëndësishme për gratë që të jenë gjithmonë për kraja dhe mbështetja e njëra tjetës, dhe kjo është një arsye që unë e pash
të do mos doshme që të jem të flasë në... Edhe të citoj që te, nëse vetëm edhe një grua shkon në kontrol, mendoj që e ka arritur kjo emision, misionin e vetë, apo jo? Vetëm edhe një grua inspirohet, do me thënë nga motivohet nga kjo që e biseduam të ritani dhe bën një kontrol, e shpëtojmë një jetë, me të vërtet, emisioni e kemi përquar mesajin, do me thënë. Iba, më, për fund, më intereson, ke pasur simptomat që ke shkuar të kontrolohesh, apo këshu ka qenë rutinë? Ishte një ndryshim i vogël, por nuk ishte se kisha ndonjë dhimbje ose ndonjë shqetësim. Ishte fare një ndryshim i vogël. Do me thënë, ishte si një, ke parasysh ato ligamentet kur marrin ndezje, ose edhe një gjëndër e vogël, krejtësisht edhe jo e nuk dukeshte, do me thënë, nga... Me sy të lirë këshu prej jashtë pa aparaturë. Dhe ajo e gjë e vogël, pastaj u bë gjë e madhe, të cilën ne tani e kemi të i kaluar. Kështu që, mesazhi për fund për gjitha zonjat, gratë, të cilat po kalojnë krejtat që ti ke kaluar. Si është ai ballafaqimi i parë, do të thënë, se ne ndoshta nuk dimë ti mbështesim shumë Nasradini, si ka thënë ai që ka rënë nga mani të vitë më shoh. Ndoshta i bezdisim ndonjëherë duke mos ditë si tu ofrojmë ndihmë. Por çfarë është ajo që duhet bëjë një njerëz që është afër një zonje që është sa po është diagnostikuar? Duhet gjithmonë të jepet zemër, jepet kurajo, edhe në momentet kur shihet se ata kanë dyshimet e veta, të jepet kurajo se do të kaloj, që të gjithë dhe bëhet mirë, duhet të qëndrohet afër edhe duhet të dëgjojnë, kur kanë diçka për të thënë. Edhe në qofë se është diçka që për momentin tinglon si e hiperbolizuar ose si diçka që e zmadhuar, mirë po ajo grua qëndron para një sfide shumë të vështirë edhe ajo ka nevoj për të dëgjuar. Në dhe unë kam pas fatin që kam pasur një familje shumë të përkushtuar, një shoqëri shumë të përkushtuar edhe më kanë dëgjuar. Edhe ajo pjesa ka qenë për mua shumë e rëndësishme. Të dëgjohem në momente kur unë nuk di çka të bëj. Edhe të jepet një kurajo, një ngushëllim, do me thënë një kurajo veçanërisht, se ti ke kaluar shumë gjëra, të ta kalosh edhe këtë. Edhe ashtu është. Të ka ndryshuar filozofia jetës, do me thënë, e ke jetuar, e jeton jetën si më përpara, apo e jeton më me seriozitet, të themi? Jo, me seriozitet jo, po e jetoj më nga dalë edhe më shumë e shijoj. E, më shumë e shijoj. Po, dhe me thënë, e jetoj më bukur, më mirë, gjithë shka shijoj. Dhe me thënë, e shijoj edhe një detaj që ndoshta para nuk e kam marë shumë seriosisht. Po, jeta është e bukur, duhet jetohet, duhet luftohet për jetën, se jo, se çdo gjë është e mundur, edhe duhet të... Nuk vinë të gjitha sëmundjet për keqë, disa për shembull vinë për të zbuluar një shkrimtar të dikush, disa vinë, kanë të anën pozitive edhe sëmundjet, për diri sa unë bjetojmë atyne, dhe me thënë, i te i kalojmë. Si që e ceka edhe më parë, Gjemi, të ndryshon, do me thënë, gjdo eksperiencë, edhe kjo, të ndryshon, po dhashtë zoti, gjithmonë për të mirë, edhe gjithmonë ndryshime të jenë të tipit që kjo kaloi edhe kurma. Kurma, kështu do të mbyllim, pa. Kurma, për të gjitha gratë të cilat... kalojnë në procesin. Ashtu qoftë. Ashtu qoftë. Falenderit, Gjemi. Falenderit juve. Ne i ftojmë të gjitha femrat që të bëjnë kontrollet rutinë, të caktojnë një termin të mjeku dhe të diagnostikohen në kohë, në qoftë se kanë diçka të dyshim, diçka e cila mund të parandalohet.
me shpresën që numri i kancerit të gjirit të jetë gjithmonë në rënje, derisa të zhduket një ditë, të gjendet ilaç, por gjithmonë ilaç ka, dhe ajo është parandalimi, për të parandaluar që sot caktoni një kontrol të mjeku. Miru pafshim në emisionin e radhës.